sërish në këtë ideali beje, ju besoni shumë të bota, ma dhe kërtoni që gjithë strukturat në tjede lutin në shkari botës. Pse nuk jepni të drejtën e këtë ideali beje për të marrë botë besim në grupin parlamentar? Pasi ka një pretendim sërish nga para sitër që ka kërkuar në vetin e përbashkët që kemi pasur herën e parë botë besim për e këtë ideali beje. Ska kërkuar as, më falni, ka një, unë kam qenë në mbledhje Aziatit 9 orë, dhe në mënyrë absolute, nuk është bërë asë një votim, është përpjek, themi të vërtetën, herë pas herë, Zoti Ali Bej që ti ftoj deputetët të ngrendorën, po asë një dorë nuk u ngrit në atë salë. Prit, të lutëm, asë një dorë, unë po flasë atë që u zhvillue, po. Se qëfar fantazon, apo thot Zoti Ali Bej pas mbledhjes, është pun tjetër. Unë theksoj, në përputhje me statutin, ai nuk, dhe qëndrimin që mbajti, ai nuk është kryetar i grupit parlamentar. Ju mund të shtoni pyetjen, pse nuk emroni tjetrin? Jo, sepse tjetri duhet jetë, si pas statutit, nën kryetar i Partisë Demokratike. Dhe ky do zgjidhet pas kuvendit të 30 prillit.